Vetëm pak javë pas emërimit Anila Godos në postin e ministres së shëndetësisë, kryetari i Partisë Republikane, zoti Fatmir Mediu, rikonfirmon mbështetjen e mëtejshme të politikave të kësaj qeverie. Partia Republikane jo vetëm duhet të jetë mbështetje e politikave të kësaj qeverie, por në mënyrë të veçantë me drejtimin e ministrisë së shëndetësisë nga zonja Godo, të jetë mbështetje më specifike për politikat e shëndetësisë. Natyrisht është vetëm një vit, është një kohë e shkurtër, kërkojnë reforma të thella, kërkojnë angazhime serioze. Në një kohë kur debati për reformën zgjedhore është ende i ndezur dhe pritet marrë zgjidhje, Partia Republikane konsideron të rëndësishëm përfundimin e kodit zgjedhor në muajin shtator. Diskutimet janë nga më të shumtat, por besoj ajo që përcakton dhe definon përfundimisht pozicionin ton politiko-elektoral lidhet drejt për drejt me kodin zgjedhor, i cili shpresojmë të mbarojë në muajin shtator. Partia Republikane ka qenë dhe ngelet e ides që djatha duhet të funksionojë e unifikuar. Këtë ide kemi pasur që në kohën që kemi qenë opozit, kemi qenë kontributor të drejt për drejt të bashkëpunimit të djathës dhe të suksesit të djathës. Kemi pas dhe vlerësimin nga elektorati djathë për shkak të kësaj politike. Gjatë fjalës së tij në Asamblenë e Partisë Republikane, kryetari Mediu theksoi rëndësinë e një të djathtë të unifikuar dhe ruajtjen e identiteteve politike. Kaluar pushime se të kalojnë pushimet në barë e para.